sat tyre. Dhe këte ka marrë vesh do njëri. A ka vlerë ligjore vendimi? Vendimi, a nuk është vendim, është njoftimi Ali Bejt për... Zero vlerë, më falë një minutë, shiko zotri. Zotri, gjukata e këti vendi ka vendosu për kuvendin e 11 vjetorit. Në bot, nuk ka vend në cilin ai vendim nuk regjistrohet në regjistër përveç se në Tiranë me urdhër të Tiranës. Ai është vendim përfundimtar. Ai regjistrohet automatikisht në regjistër. Ky është ligji. Që kur shoqërit kanë vendosur që shoqatat dhe partit të regjistrojnë gjykatë, të jenë të lira dhe jo në ministrira. Ky është një dallim midis vendeve të lira dhe vendeve demokratike. Në vendet jo demokratike, më falni, vendet jo demokratike regjistrohen ministri, jo në gjykat. Kurse në vendet e lira, shoqatat dhe partit regjistrohen në gjykat. Kaq është kjo. Gjithçka është në shkelje të çdo ligji rregulli, është një përpjekje e Edi Ramës për të azgjësuar Partinë Demokratike dhe Pluralizmin. Është një armik i egër i kësaj partie dhe pluralizmit, pra. Jo, zotri, gjykata ka vendosur, ai vendim nuk mund të ndalohet për të regjistruar. Qartë, zotri Berisha, disa deputet duke se kanë marrë një iniciativë për të bashkuar dhe ediko grupin e parlamentarë të Partisë Demokratike dhe mësa dy unë kam propozuar emrin Ervin Salianit ku po mbledhin firma për të. A e pranon Sali Berisha? Sali Berisha do pranoj atë që të pranojnë deputet të Partisë Demokratike. E shpreh dhe them prapë. Në argumentin e zotit Ali Bejt, që qartësisht është në nurët, e kishtë këtë njoftim, faktor të gjërë kishtë njoftuar të ulen balla që para ditë me kolegë gazetarë, se do të në markë të vendim. Në argumentin e zotit Ali Bejt, thotë se këta deputet nuk kërkuan ndjes, por firma dhe gëdëshmëria e tyre për të pranuar si sekretar grupi Ervin Salianin, është një farëforme edhe ndjes për ngjarjet e janarit vitit kaluar. Tani, s'ka asnjë lidhje me janarin e vitit kaluar. Ali Bej është një njeran i keqpërdorur gjerë në palc nga Rama dhe që e dirigjon në mënyrën më të neveritshme në çdo seans tavlën balla. Kaq. Nuk ja vlen të flasim për të. Nuk është se e fshehë asaj vetë këtë gjë, por jo, që s'ka pra, nuk është se e fshehë. Ai është përdorur për tyre në çdo rast. Problemi është që duke ja pamundsuar opozitës të bëjë opozitë në parlament nëpërmjet bllokimit të grupit nga Ali Bej. Njëkohësisht duke tentuar t'i pamundsojë në një farë forme dhe regjistrimin e zgjedhjeve opozite, sepse po e bllokon regjistrimin e partisë në gjykatë. Opozita është në përballje me të. Po çfarë do bëni Zoti Berisha sepse opozita edhe një herë po ju them, opozita është në përballje me Edi Ramën. Nuk ekziston Enkelejda Ali Bej, është një miran që keq shfrytëzohet prej tij. Ne kemi problem me Edi Ramën, s'kemi problem me njëri tjetër. Së të përshet, duket se Zoti Rama e ka shumë problem garen. Në 2019 ju dhurua një palëzjet e pa garen nga opozita. Kësa e radhe duket si kur po e ndalon na i opozitën të garoj në zjedhe, duke ja pa mundësua registrimin në Komision Qëndro të Zjedheve. Se ndalon do të opozitën. A keni menduar një alternativ? Rëzimi Edi Ramës është alternativa. Para zjedheve? Në gjdo kohë.